Zoti Nana ka qenë kryeministë në atë kohë që unë kam takuar për shkak të detyrës dhe kam ngelur shumë i kënaqur nga marrëdhënia institucionale me të. Ka qenë kryeministë që ka ditë që është ligji, që është prokuroria, ka pas respekt pa fund për pavarësinë edhe timen në atë periudhë. Nuk kam parë asnjëherë tendencë për të ndërhyrë për çështje. E përdoj është merr për mua, merr pikët maksimale si statist. Të tjerët pastaj nuk i njoh. Kam nuk i njoh ata që përmendë.